the saints and kept ayat. So that Allah Azza wa Jal, وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. That the Rabtan Sherusid, Allah Azza wa Jal, kur etin në pëtok, that etin haunen, etin në thënë let, në jome kërë në aftësi, me në një nëtësi, i po etin nërman. That وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. That the kur jahilat, që është në ata i besimtarë, se besimtarë gjahila, kërë ahta i bojnë më khatëme, i drejtojnë aty me fjalë, ata thëtë me njëherë dhëtë, i drejtojnë me fjalë të mira, me fjalë që ka kanë selam, ka dhe me thënë fjalë në pache, që si e dhe me thënë sendet hajri, e nuk ju këndërvyjnë aty me armishësi. Thëtë thëjnë ata cilët, kërë esin tokë, ja kanë frikën Allah të zëvëgjën, dhe esin, me modesti, duke pas parasysh frikën Allahut Azza wa Jall, dhe nuk janë me ndjenjë lëvizjet gjatë ecjes së tyre, ose nuk shprehin me ndjenjësi ndaj të tjerëve kur ky kalon pranë tyre. Kjo është ajo sifati, cilësia që do të pëlqejë çdo besimtar nëse do të arritë, më thon këtë drejtë, këtë shkallë të peshë që padyshim që është një pjesë të imanit të besimtarit në Allahun Azza wa Jall. Se për këtë shëmbëtyrë e sonë, në këtë cilësi, në këtë veçëri, ose në këtë qeshtje, shëmbëtyrë ajo në është i dërgumë i Allah Azza wa Jall, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allah Azza wa Jall, kër ka folë për moralin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për dinin e ti, për imanin e ti, ka thëmë, in wa inna ka la ala khulluk al adhi, të me dëvërtejti një shkallë të lartë të moralit. Ka thëmë Ibn Mesud radhiyallahu anhu, dhe shumë komentator, mufesirin të Kuranit, në të këti ajeti, se është për qëllim khulukën adhib, jo dhe të morani, është për qëllim ndini e përgjësi, ndini Allah të zëvëzhen. Që dhe të thëtë, që ti me të vërtet i një fejë, në një din të madhë, më thonë një ndini në Allah të zëvëzhen, që ka pa dysh, pa kur farë dyshimi, se kjo fejë është një fejë shumë e madhe, një dhëti shumë e madhe, që ka Allah të zëvëzhen e ka që të njerëzit si mëshirë dhe tyne që ti nxjerr nga rësira në drejt. Nëse shohim jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e lexojmë historinë e tij, transmetimet që kanë ardhur pas fare për gravat e tij radhiyallahu anhu, se edhe sahabe radhiyallahu anhu e shohim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë në kulminacion të modestisë, përshmërisë dhe Allahu subhanahu wa taala. Nuk ka pas me ndjemallsi, nuk ka qenë njeri me ndjemall. Mirë po ka qenë një njeri shumë i thjeshtë, sa që kur përshkruajt jetë ati, kanë thonë ulemaja kene i sëllë një malë së bjarë, kur ka kalu rrugës, i ka thonë selam të veçgjëve, fmive, nuk ka konsideru në një shmëm nëse kjo drejtojt i pari atyune. Mirë po ju ka thonë selam, edhe e është mundu me qenë sa maj butë, sa maj mëshishë ndaj tyune, edhe sa maj afer ndaj tyune. Nuk ka konsideru vetën, që nuk ja vlen, ose nuk ja meriton me ndajt me ta, ose që nuk ja meriton, ose nuk ja vlen, që u ullë edhe mjë dhënë selam, ose mjë folë, ose ndë një herë edhe me bo, ndë një shaka me ta, vetëm e vetëm që mi jafru, përshka këtë rahmetit, në shirët që e ka pas ndaj tyne. Si dhe, fëtët hebu bil emeti, hejtë shetë, ka qenë për atyri që nëse e ka pa ndë një gru, ndë një rëbreshë, që ka pasë në të një nevoj, aty ku ka pasë nevoj, a e me shku, o shku i ka ndimu, aqë sa ka pasë mundësi, nuk e ka konsideru në nëshmim. Të një thët, i ka shërby, thët, familjes vetë, dhe nuk e ka konsideru këtë dëtyrë, këtë shërbim, fëndaj familjes vetë, në nëshmim, ose si dëtyrë që nuk janë dhe të kry si njëri. Mirë po, e ka kry me seriozitet, edhe ka kryu, dhe me thënë, ashtu që shka nevoj, edhe nuk e ka nëqmuat, ose nuk e ka anashkalu. Thëtë, vakene, le jem tekomo, le jem tekomo, li nefsi di, thëtë, nuk është hakmer për vetë vetën e ti. Dhe me thënë, edhe pse tjerë ti ka po padrici, edhe pse tjerë ti ka një një hak, këj prafë se prafë, dhe me thënë, o mundu me këty, me të mirë. Thëtë, kene jekë si fo, kene jekë si fo në alë hu, i kanë riparu nalët e veta, mbathënët e veta, edhe gjithashtu nuk e ka konsideru këtë vepër si vepër që nuk ja vlejnë me kry, ose si vepër që ka ja ullë vlerën në sandit, njërjo.
Tad vakane jahljibu šat. Tad ka qenë dhe atyne, qka në jetën e përdeqme, në shpilën e vetë, gjithë përbesh që ka bukun ndryshme, o shku edhe e ka njerë, dhe me thonë ato, delen, edhe pse të shumë njerë zi kjo vepër konsiderot me ditë farë vepër e ojtë ose vepër në qmuse. Kjo ka qenë të jeta e përdeqme e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë një atil, sa që kur e ka bati gënë, ka fillu i pari me selam. Nuk ka bëri që a i milon, mirë po ka nëzitu, sa ma shpet që kjo me qenë i pari me dhonë selam. Pas saj, ka qenë për atyre që kur e ka thirë dikush, e ka ftu, me një herë të ju ka përqish ftesës. Edhe është mundu që me konë për i të pare që me përqishit ftesës se ati personi që i ka ofru ofertë, dhe më thonë qofta ajo në shqimë ose qofta në qka tjetër. Edhe kjo ka qenë për hedri në bëvijin, për sunetit pejgamberis, për sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që më ju përgjith ftesës kur dikush i thërë e ofron në diqka. Ka qenë të gjithashtu Gjemilul Mubashara, ku Gjemilul Mubashara, ku ka qenë zjelet, raportet e ti me të tjetë, ka qenë shumë i mirë, ka qenë shumë jafër, dhe ka qenë njeri i butë dhe i sjellshëm, edhe nuk ka qenë për jatë një njerëzë dhe vërashë. Gjithashtu dhe ka qenë mëmëtesi me ligaj i lihi, ka qenë për aty një që ka bo vëzqeshje dhe i dikuj tjetër, dhe me thëmë dhe të tjerëve, dhe nuk ka qenë njeri i vërashë dhe se i mrollur, ose nuk i ka këshur të tjerë me nënshmim, ose me vendimasi, ose nuk i ka konsideru të tjere që njerës që jënë të marderë, mirë po është mundu sa ma shumë me qenë i aftë dhe i tyne, dhe sa ma shumë me qenë me qevre, me busqeshje. Dhe në fundë të ka qenë rahimun bil mu'minin, ka qenë dhe më thonë i mshëshëm dhe i besimtarëve. Pa dyshim, se këtë në cilësit me jamejë, se në dani dhe sëllëm, që ka Allah e Zëvëgjen e ka dëshu me këtë cilësit, mirë po nuk dëtë që nuk ka mund cili pështjetër të me meditit i ketë këtë cilësit. Kjo është shkolla pejgamberis, kjo është rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ne e kemi për obligim ta mësojmë këtë, nga se Allah azza wa jalla ka porosit që të jemi prej atyre që të marrim për mosnë të dërguar nga Allah azza wa jalla. Kjo është një këto janë disa cilësi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e lidhi me modestinë, edhe pse cilësit e lidhi me modestinë që kanë ardhur në jetën e përditshme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të shumta. Çka njerëm do të smunit mi për kufizuar me një dars, me një lexhat, pas me një dars shkon, mirë po ne do të mundohemi të përmendni disa përgjigje çka do të pavojë dobi edhe ta përkujtojmë me to me drejtën, dhe kështu që të kemi parasysh në jetën e përditshme, domethënë në jetën e përditshme që kemi në këtë dynjë. Thot Allahu azza wa jalla, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Thëtë Allah subhanu wa ta'ala, këptimi ajetit, thëtë vetëm se ka ardhë i dërgumi Allahut nga mesi jush, i cili ndjen dhimbje për probleme, për vujtje të shejtini, dhe është i butë nda jush, dhe është i haris, i kujdeshëm që juve të mërije vërdeta, dhe ju t'jeni në hak, dhe t'ju t'ja u tërgojt vërdetin, se dhe thëtë Raufën bil Mominin, thëtë bil Mominin e Raufën Rahim, thëtë se dhe është ndaj besimtarëve i butë dhe është i mëshirshëm. Kjo është cilësia që Allah subhanahu wa taala e ka cekë një ajet kuranor, që tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë shumë i mëshirshëm ndaj umetit e vet, dhe ka qenë shumë i mëshirshëm ndaj sahabëve në veçanti, nga sa ata janë koncept të kanë shoqëruar në jetën e përditshme ose kanë shoqëruar gjatë jetës së tij sallallahu alajhi wasallam derisa ka qenë gjallë. Dhe kanë qenë ata cilët janë mundu për me përhap dinin Allah subhanahu wa taala. Cilësit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tregojnë se ai ka pasur një modesti të përkryer. Padyshim se kjo është Allah subhanahu wa taala ka bënë tawfik, i ka dhënë sukses në këtë aspekt dhe ka mundsuar që këtë jetë në këtë drejtë e këtë shkallë, domethënë të modestisë. Mirpo, ne si musliman e kemi për obligim që të mundohemi që ta kemi për mosër, për mësim, për vazë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë cilësi, këtë veçori. Nga se është mostra me e mirë, ose shembulli me e mirë, është i dërgumi Allahu Azza wa Jalla. Thëtë Allahu Azza wa Jalla, fëbima rahmetin min Allahi lin të lahum, o lehu kunt të fadhën gali dhe kalbi, në fëndu min haudik. Kjo jetë në përmedije, se kjo ka cilësi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
ose si shumë e lehtë. Se thot Allahu Azza wa Jalla kuptimi i ajetit në mëshirën e Allahut Azza wa Jalla, ke qenë si çka ke mëshirën e Allahut Azza wa Jalla që ka qenë në zemrën tënde e ka vendosur, ke qenë i butë ndaj të tjerëve.